Këtu për audiencë edhe për me hin interes lekut, kanë shit kombin, kanë shit flamurin, kanë shit herojt, ju mbo komandanta, ju mbo biznesmena, ju mbo humanizma, kanë bo gjithë shka, po ju si njëve kërkushi, kush një që bëne humanizma? Humanizmin është ka bon diaspora që 1 milion vjetë. E dita, diaspora, që 1 milion vjetë. E dita është, veteran të luftës janë anash, nuk janë të kiqur në rrjetet sociale. Ushtria Çlirimtare Kombëtare vendin e kanë në përvarreza dëshmorëve, lavdi i qoftë, në përgjithësi lavdi dëshmorëve të kombit, në Lugin, Kumanov, Kosovë, Shqipëri, Çamëri, Ulqin, Malzi, në Sanxhak, në Mërgim, në Australi, në Stockholm e në Amerikë. Na s'jena as komandanta këtu, as luftëtar, as kurgjo. Na jena, unë jam lips, s'po qëti ti nga një tur temin. Po do me thonë kështu, si të mirë është ti ki qitë 100.000 euro, edhe të kanë bo hajnë, edhe të kanë bo gjitha të këqije të kanë bo, s'ki me ti mu me ngu. Po ti mirë bon shka dush, kanë sha Zotin, kanë sha Allahin, kanë sha tokën, kanë sha xhaminë, kanë sha kishën, keni bo shumë keq. Unë s'kam bo sen, unë e kum s'kum dit mu shpreh individin, ma kanë imponu montimin, ma kanë marrë shumë TikToka, une jam prap se prap baba në TikTok. Kaq muhabet. Thom, ruju, ruje familjen tonde, e ki gru e thmi, më falë që tash, por kjo që folën gru tonde, thmin tonde, që se s'kom drejta me fol. Shko ti rri me intriganta, me kona të rrish që ashtu bosh. Ata si të shpia vetë në për burgje, në për rrugë, në për pa familje, e ti po kallzon filma këtu. Profesor, Allah i trujt të dua ma shumë ti në botë. A ka ardhë dita dhe Mirushi më ngucën se më faj kërkojmë falje. Unë i kom gjujt Mirushit 1 milion here. 1 milion here ai njerës më ka gjujt. Kreve i kom gjujt, po s'po du me përmend, po kjo është që s'ka ardhë kërkush me më suportu. Kejt jam rajnë aga, erdh dita pushat me atë, pushat me këtë, pushat me këtë. Ai be Alban Nikolla kur një cu sha. Videon e pash tu u sha. Alban Nikolla kur një s'ka sha. In TikTok, në rrjetet sociale është më i miri prej krejve Gorgi. Nuk e di kajt është Gorgi. Gorgi i Kumanovës, i Maqedonisë, to nuk e di kajt është. Gjallë Flori në rrjetet sociale që nuk e shan kur njet kërkunja qaj është. Na tjerë jena për me na qi nonën ndru krejve. Ti duhet me të reja, di pse? Vetë se i ki ndimu gjimve. Ki gjujt më tonë e ki tonë për bedalla kjetë tuja. Po mirë tani se i kam ndihmuar dhe i kam gjuajtur apo kam bërë mirë, duhet më shajnë? Po duhet me të qa se ki hi me kolektivin e gabuar, që ta imponon kurthën e bërdhogin e kejtë. Ajo familja që ki bo mirë nuk të qanë. Në vorrin tënd e ki hek një gjarpën, një të mirë e ki bo një familje. Ditën familje e ki hek një kaci zjarëm, në tretën familje ku ki bo mirë, e ki pastru vorrin tënd. Ka që muhabet, ti kërkunja këtu mirë si ki bo. Ti vetë vetë si ki bo mirë. Po mirë, dakor, në rregull, se ato që i kam bërë mirë, i kam bërë me shpirt. Tani, ore kaproll, po pse u kam rënë në qafun këtyre që më kanë sharë këtu? Po nuk dojnë se je i drejt, je i drejt, arsia që je i drejt, njerin e drejt nuk e do kërkush. Ti me pare ki bo famën, me pare ki bo respektin, me pare ki bo humanizmin, ti nuk ki bo famë, nuk ki shkuni se ti a ki bo ti mirësi dikun një vlla tonin, apo një non, apo një motër me shëndosh, me halle, me malle, me smuje ndrojnë ndryshme, nuk e di për çfarë qëllimi e ki bo ti atë. Tjerët e kanë bo 99.9% e kanë bo për interesin e vetë. Gjithë shka që kanë punu në rrjetet sociale kanë bo për interes. A di kush është humanizëm në rrjetet sociale? Halil Kastrati, respekt për Halilin, edhe për Elvis Naqin, e po shumë burra si këta. Si në Lugin, si Kumanov, si Kosovë, si Shqipëri, edhe diaspora. Por diaspora dush, se diaspora është humanizëm. Unë s'po po të kallzoj realitet, dush me thi. Dush kështu me thi, he. Diaspora dikush është. Na kurkushi si na diaspora është, dush me kallë shtëpinë që ti ku je. Kejt me thi, me xhama, me gjithë me... Se diaspora vjen të renovon të von më të mirë. Diaspora është baba. Diaspora, ju në TikTok kurkushi si një. Që ki, këta s'kam pare me gjujt 500 luana 100 mija, po ju na keni qi gratë, na keni qi qikët, na keni qi nonët, na keni da familjet, na keni budallu. Ju kini parë në s'kom se ma ki qi qikën, fukara ma ki maru një sobë 8 me 8 kupatillën do kistel, 2 metra dru, 500 euro qika u dashuru milioneri. Kjo është realiteti. E ti, te hoxha dush me shku se e thava tavolinën në shoq. S'ko me shka me ble. Po ta kallzoj realitetin se realist jam. S'do me folë se jam njeri botës. I, i kërkojmë falje krejve ati të ti, veti ati që i ki komentus. Krejve ati kush jam unë. Me realist nuk ka pellnone këtu hiq. Por fëmijët e mi mutin te me ha. Kosova mi ka rrit tri qika. Grujën e koma... Oj, gru! Jo, jo, le, mos e nxjerr gruan, do. Veç pak, veç pak. Shti ku me çu n'Beograd. Një merë më duun. Kur kunja s'pja lipi, unë e di ku në m'ja lip në TikTok. E të çka jemi të baba, e të Kush të ka rrit djalë jem ti në TikTok? I, i. Kosova. Kosova. A do Kosova? Po. Qashtu? Ma keni nalë bukën, ma keni nalë kejt, kejt, po s'ka gajle, vjetë edhe kush ndimon. Grujnë ku me çu n'Beograd, qikën ku me bo operaci, se s'erdh Alex Visha që i kom gjujt akontin 38 nivel, kur njere me më gjujt. 38 nivel ku më gjujt, i thëke grujës teme në telefon, thëke me njeve telefonin se fëmija pas ka rromë dorë. Ka 500 kri këm gjujt. Grupa Kumanovës kër i ka marru shpijet, halal i kofshin, thime halal, tjerve jo. Dhe të në ja kum gjujt ati, me parte publikës. Sha jam une me juve, ti je lips, unë jam lips. Ti bon humanizëm edhe unë me bo humanizëm me parte këtinve. Kaq muhabet, do me lujt fiton, ti fiton une. S'do me lujt, miru ti me publikën. Miru ti me kuna dush, shko gjuj Luana. Gruen tënde mos e respekto fëmijët e tu, shko ti gjuj në Big Match, ajt ajt. Te Mulsi Doda e ki gjujt 20.000 euro. Ka dalë ka shan, 20, mi për gjujt ti te une 20.000 euro, ta kisha marrë karin në gojë. Ti kisha gjujt e mës. Me 20.000, që të gifta i kisha këthi, ti isha me jep, se unë s'kom mu kariku. 2.000 kisha në për veti, tjere ti kisha gjujt kejt tije. S'ka me të sem pasha, nuk ndodhë të që këja këtu. Që tu që këja s'ndodhë, tu që këjën e ka, që tu në zemër shqiptaria. Se cila familje u që këjën e ka këtu, flamuri nuk është për në TikTok. Se ki flamur është i shtetë që nuk i, nuk i takon trojeve shqiptare. Ki është kundra neve, Kina. Mu bo lufta, Kina bashkangjitet me shtetet e bashkuara të Serbisë, të Rusisë e tjerë dhe tjerë. Ta palon pillin, kinezi. Po ja ka palu keve, i një da, ju më përqa. Pse s'ndihmoni ju në mes veti, me folë si njeri? Të kërkojmë falje edhe një shumë familjeve tjera. Ju kom gjujt 400.000 euro, une. Kreve në TikTok 400.000, dy vjetë support s'kom pas. Edhe majtë mrami isha po bon Aroni po bje, pi Shqipërisë me ekipën e vetë po ma rreh grujën, po mi rreh fëmija dhe mu. Për shka për famë? Ka fitu për ditë ka 5.000 euro pi mu. Pse s'duhet burra me më përka dikush. Që ka që ka muhabet këtu? Shko gjujti, kariko. Majs mrami, vjet dita çuni jot apo goca jote të kërkojnë falje, dush me shkollu, se që ati ku jeton ti, verë nuk ka. Tërë jetën e ki i ftoft, dimën, bore, shi. Dërat pasunie, dërat mirësie, dërat ndërtese, dërat pamje me, me xham ka okeani, ka bora, ka mirësia e Zotit, ti ki hi me këta dërgerashte me hajdusne me pisafqa mirësh. Po ti a je mirë be, mos e merr drogën elbet ti. Dëra të bukuria ti ka çu Zoti ti pe hup kontrollën. Te kush be? Por kona be, pe hup kohën s'po rri me grejën tonde, me kona me kaprollin. Me kona, me një mund, njeri që dit me mund. E, të mos e maj këtë leshë kot, më falë që po të më rruju, ndrequ, ndres sistemin. Ndihmoj, humanizmi është mirë me bo, amo me humanizëm këtu me rrena nuk shkon. Si, se di kush jeni ju që jeni. Qëtu po ju, ama një cigare kjo jo, unë po ta fol realitetin. Krena Rainca, t'rujt zoti. Edhe me mu me lujt, jo ti. S'unë muni mo. Kejt shqiptarët jonë me mu, jam mo Kosovë është e veçantë. Dini ju thoni kaprolle ka shetë të shkojnë. Dini, dini. E një munëm ju të ramuje. Es një munëm ju muje të ra. Jo, re, drejt ka. Jo, jo, vetë publikën tonë dhe zoti i rujt. Mos në mandë dhe katolik. Kofse i kom lëndu dikunja, krejt mutin një hongsha njeri më përgjithësi. Po njeri kur, mo big meça s'ka, ti dush me bo mend që kurse s'ka big meça, atëhere ju ka lon publika juve. Juve veç ju ka lon, ju ka qitë pi dorës mo. Se ju ka pa, hate po lipni, po lipni ndim, po lipni humanizëm, po lipni gifta, po rastitni kështu, edhe majs mami një kësi po shani, ki ta qifsha grujën, ki unë e tije, shti komentar më vend, ku me ta kall, ku me të vra. Të jo jeni mirë. Shqiptarët jena një edhe një, një lind nona shqiptare, jo se lind binak di, vlla e motër, na jena një vlla e një motër. Na nuk dumi mu përça në mes veti, na nuk dumi mu vra në mes veti, na nuk dumi mu rre në mes veti, deri kur kjo? Ju neve po doni me na komandu tiktokera, rrjetet sociale, bith palama me na komandu ju neve gjithë trojet shqiptare në përgjithësia, ju jeni që mirni, ju jeni njerëz që Jipni, jipni drejta për veteranët të luftës edhe për ushtrinë çlirimtare të kombëtare të UÇK-së, të UÇMB-së edhe shumë tjera landa. Ju jeni ata edhe për xhami edhe për kisha, ju e komandoni publikën shqiptare? Në përgjithësia, ja. Ju jeni lipsa njeri një, edhe jeni rrenca dhe tradhtar. Këtu dush me fol veç drejt, nuk ka rrena. Stop! Tu na i shem me buk diaspora, vendlindja thret, shqiptaria thret. Kjo është e vërtetë, do të profesor. E kofse do me bo, den kështu me lujtë si njeri, me bo gallata, lunë të fiton, ti fitoj, unë të so është, s'o problem. Ua mos të vetis mos jepen dhe henë, së me pikallë që shoh se kjo është njeri kuptushu. Kishti di hap në veti së mjenë. Edhe shti kanë me sha, e shajnë ata njerëz që se dojnë këtë drejtësi, se kanë me pa pare, edhe ti ki pare me gjithë një milionerët, edhe ti ki mujtë me dalë nivel 58. Po për këna me dalë? Vesh ti ki ra pishmon që ki gjujt, a di se ki ra pishmon? Po, është e vërtet. Po, është e vërtet. Po prandaj po rri po të dëgjoj, se ajo që është e vërtetë është e vërtetë. Jam bërë pishman që u kam gjuajtur njerëzve që se meritoni fare. Shko gjuja pet. A di pse të kanë sha? Pse s'gjun më? Kur ti gjujsh kanë me thonë fal. A di pse ta them fjalën fal? Se janë interesi këtu, gifti. Si ja kari për profesorin për kaprollin. Veç pare do me t'i marrë. Ha, shko gjuja TikTok universe këshesha të thotë, ta hamë. Po të punë Atë e kuptova, prandaj stopova. Po thjesht edhe o kaproll, unë edhe kur hyra me ty live ca ditë. Mm -hmm. ë interesin me një fjalë kisha se argëtohesha fort. Troç. Jo, argëtohesha. Ti e kon humbje profesor. Ti me mund humbje i kon. Po. Në lek po. Në argëtim... Cigare, fol, fol ti. Okej, okay, në argëtim argëtohesha çuna dhe goca dhe ju që jeni këtu te unë dhe ata që janë te kaprolli. Kur luaja me kaprollin argëtohesha. Lekët sa humbja ja nisja me Western Union ose MoneyGram. Ja kam nis, ditën tjetër çohesha mëngjesi nisja lekët. Por në ajo që kishim njerëz në live dhe kaprolli dhe unë, kaprolli po kishte 4-5 mijë veta, unë po beshin 2-3 mijë veta, filluan edhe po më shanin nuk po më linin gjë. Vendosa thash të shkëputem nga TikToku dhe u shkëputa 3 muaj. Mora prindrit këtu në Island, kalova një muaj me prindrit dhe dy muaj të tjera nuk hyra në TikTok. Dhe prap më çonin video njerëzit po të shajnë dhe po të bëjnë. Sinqerisht. Dhe tani nuk është se kam hyrë, ose e shikoni, hyj njëherë në 10 ditë, njëherë në javë. Por, kur hyra me kaprollin, filluan, po më shanin, po më benin, jo që janë këto lojra, jo ka sharë këte, jo ka sharë ate, ndërkohë që me Kaprollin kishin hyrë të gjithë. Kaprolli ua kishte emrat njerëzve në mur të shkruajtur, sepse i kishin drejtur gjithmonë aty, po kur kishte 5000 veta pastaj filluan e po i nxirrnin si puna atyre sekreteve që i nxjerrin ai ministri, çka ka bërë në rini për t'i ulur figurën. Këto bëshin kohën e komunizmit, i nxirrnin në një sekret që kishte vjedhur misra kur kishte qenë 10 vjeç për ta deklasuar. Dhe Kaprollit ja gjetën stilin dhe thanë ka sharë, çfarë ka sharë UÇK, ndërkohë që dikush që ky ka sharë ka qenë pjesa e një emri që kishte vënë aty UÇK dhe e shante këtë nga fëmija. Edhe ky i lexoi emrin dhe janë ngecën thanë sha UÇK-n. Dhe kjo ka qenë historia. Por duke më sharë gjithandej, në live nga më të ndryshëm, njerëz pa arsye pse të më shanin, thash, po iki po dal nga ky rrjet social sepse nuk duroj dot që të shahem kot pa lidhje. Dhe kjo ka qenë arsyeja që unë vetë u largova nga TikToku. Dhe Kaprollit ju lëshuan se kishte njerëz në live. Dhe këtë ne kemi kuptuar dhe është shumë e qartë. Nuk ka nevojë për koment kjo punë. Era, edhe promi shkon të e bo llafin, për mu të fol, të më sha gjithçka, një nemër me normat nalta, është 43 nivel, arushe i shkon ati, po më shajsh. Edhe kish hi gruja pingojk. Por nuk është mirë me më sha për famë. Fama jeme vin njerëzit se unë i shti me kesh, o profesor. Unë e shti qona rrotllona shës bëj. I shti me kesh. E di se të kam parë një ditë kërceje, kishe veshur fustan, kishe vënë Mora. Kishe veshur fustan, kishe vënë paruke, edhe e pas. Unë e kuptoj ti mënyrën se si e bën TikTokun, e bën për të qeshur dhe rrit live-in ti. Nuk është problemi se ti nuk rrit dot live-in. Këtë e kemi parë, kush dole ta mohoj, s'kishe, kishe 5.000 veta, të ulën të gjithë, u munduan mos të hyjtë asnjëri në live me ty, e ngrite prap vetë me forcat e tua. Po. Edhe e ke ngrit me forcat e tua prap, nuk të ka ndihmuar njeri, se unë e kam parë. Ja, dhe publika më ka ndihmu vallë. Publika pore, flas personat që bëjnë live. A, po. E kam parë shumë mirë. Pasandaj ke të drejtat e tua për qejfmbetjet që ke. Për sa i përket atyre kritikave që më bën, unë e vlerësoj shumë edhe e kuptoj, ore, se ti 1% këtu je ajo përqindja që duhet shprehesh, pastaj 99% je te pjesa e show-t, e kupton? Po kur s'takohesh për të folur drejt, flet drejt, pastaj ndërron pllakën edhe vazhdon programin. Unë e kuptoj shumë mirë. Tani t'i flasim gjërat ashtu si janë. Ky rrjet social është gallata. Gjë një sekond, ky është për gallata, por është i lidhur shumë ngushtë me lekun, që ti i thua gifti, edhe është i lidhur shumë ngushtë me numrat edhe me audiencën. Në momentin që ti ke shumë njerëz audiencë, njerëzit të çojnë live-in. Në momentin kur nuk e ke audiencën, njerëzit nuk duan t'ia dinë fare se ekziston në këtë rrjet social. Dhe askush nuk të përmend. Kaprolli ta merrni vesh të gjithë çuna, unë nuk i dal në mbrojtje Kaprolli se Kaprolli mbron vetë veten. Kaprolli ka hyrë me çdo njeri që bën TikTok. Kaprolli ka pasur në live çdo gifter që gjuan gifte. Kaprolli ti është afruar çdo person këtu në TikTok. Dhe njëkohësisht edhe janë larguar. Por ka ndejtur me ditë kur Kaprolli kishte njerëz në live. Ka ndejtur me muaj, kur Kaprolli kishte njerëz në live. Ka ndejtur me muaj, dhe pastaj i kanë bërë dalje. I kanë bërë dalje, thjesht edhe vetëm të për ta nxjerrë keq, sepse në fund të fundit, kjo audienca që quhet e TikTokut, 50.000 njerëz janë që shikojnë në total, apo 20.000 njerëz janë që shikojnë në total. Në qoftë se do ketë Kaprolli 2.000, 3.000, 5.000 apo 10.000, i bie që profesori nga 5.000 do ketë 200, se po shikojnë Kaprollin. Dhe prandaj bëhet kjo lufta këtu dhe kjo konkurrenca me si të ulim tjetrin. Edhe me Kaprollin e patën shumë të lehtë, i përdorën disa situata dhe disa ngjarje. Normalisht, Detyruan edhe njerëz ore për mos hyrë se mua po më shanin ore. Hapja live-in unë më shante tjetri kot. Pse më shan ore se ke hyrë me Kaprollin? Po pse vallë këta nuk kanë hyrë me Kaprollin? A besoj A janë sharë këta? Më fal një sekondë Kaproll. A janë sharë këta me njëri tjetrin? Dhe janë pajtuar me tjetrin. A i kanë sharë gratë këta njëri tjetrit? Edhe kanë hyrë prapë me njëri tjetrin. Madje edhe te shtëpia njëri tjetrit kanë vajtur. Mbasi i kanë sharë gratë njëri tjetrit. A mos vallë këta janë më të nderuar dhe më të respektuar se Kaprolli? Që i kanë sharë vajzën dhe fëmijën njëri tjetrit dhe kanë hyrë prapë me njëri tjetrin në live. Bravo, profesor. Ma e Kanë vetë. hyrë prapë me njëri tjetrin. Mua më ka sharë Mojsiu, në live nuk hyj. Vazhdoj programin e vet, nuk hyj në live. Mua më ka sharë Gucci, vazhdoj programin e vet, nuk hyj në live. Më ka sharë Klajdi Kurti, vazhdoj programin e vet, nuk hyj në live. Se nuk shkon edhe, edhe sikur, edhe sikur, edhe sikur të rregulloj muhabet në privat dhe të them ti në punë tënde, unë punë time, në live nuk ka burrni me për të hyrë. Yusuf. Nuk ka burrni për të hyrë me në live. Që është kjo, e shana rob kërkon falje, po jo të hysh prap live-ore. Ti shash fëmijën tjetrit e të hysh prap live me tjetrin. A mos janë më të fliqur ata? Apo se piu një gotë raki Kaprolli dhe bëre një lemsh aty se njeri me emrin UÇK vajti e shauna fëmija. Edhe janë gjitën, jo ore se ti shave UÇK, nuk shave atë me emrin UÇK. Si është e vërteta këtu? A mos është më moralshme për këta që kanë sharë njëri tjetrin do të djeg, do të vras, edhe prap motrën maman, fisin pragun dhe prap kanë ngrënë makarona me njëri tjetrin ditën tjetër? Dhe prap kanë lozur me njëri tjetrin, kanë bërë lojra me njëri tjetrin, janë sharë me listë dasme me njëri tjetrin dhe prap kanë hyrë bashkë në live me njëri Kejt tjetrin. bashkë, çuna, kejt bashkë. Kur u.